Këshilli Bashkiak i Devollit ka shpallur datën 13 tetor, ditën që përkon me 88 vjetorin e lindjes së shkrimtarit të madh Dritoro Agolli, festën lokale të Krahinës, të titulluar Dita e Dritorit. Në fshatin e lindjes së shkrimtarit në Menkulas, në nder të tij, për të dytin vit radhazi, është zhvilluar një aktivitet festiv. Ky aktivitet i mbajtur në kujdesin e veçantë të Bashkisë së Devollit dhe Shoqatës Kombëtare Adetaro-Kulturore Devolli, bëri bashkë në një sofër, sikurse dëshironte të mbledhte miqtë e tij i madh Dritoro, përfaqësues të institucioneve të ndryshme, të afërm, familjar, shkrimtar dhe bashkëfshatar. Republika e Shqipërisë, Bashkia Devoll, Këshilli i Bashkisë Devoll. Mendim numër 74 datë 9/10/2019. Për caktimin e datës 13 tetor si fest lokale në ndër Krahinës së Devollit, po të shquar Dritoro Agolli nderi i komit. Bashkia Devoll në bashkëpunim me fondacione apo donatorë të ndryshëm, ngarkohet të marrë gjitha masat organizative dhe levroi fondet e nevojshme financiare për mbulimin e aktiviteteve që do zhvillohen në nder të kësaj feste. Do doja që kjo nismë të jetë një organizim gjithëpërfshirës dhe të jetë përgjithmonë. Në këtë festë madhështore, në vitin e parë tim si kryetar i Bashkisë Devoll, së bashku me Këshillin Bashkiak, hodhëm themelet e vazhdimit të kësaj feste mbar popullore të krajinës sonë, e cila përjetëson birin e Menkulazit të Devollit dhe të mbar kombit Dritoro Agolli. Dritoroi në shpirt dhe në mendim mbeti Devolli. Devolli u ëmbël në fjalë, i thellë në mendim dhe i dashur si askush për vëmendjen. Të dashur pjesëmarrës, për Dritorin kam një ndjesi të veçantë, pasi mora iniciativën së bashku me shoqatën Devolli të ngrejmë muzeun e Dritoro Agollit, i cili për fat keq nuk ka përfunduar akoma. Në mandatin tim si kryetar i Bashkisë Devoll, së bashku me Këshillin Bashkiak, do të bëjmë çështë mundur dhe në të mirën që ky muze të përfundojë. Aktivitetin e përshëndetën kryetari i Shoqatës Kombëtare Adetaro-Kulturore Devolli Guri Seferi, deputetja e Partisë Socialiste për Devollin Edlira Bode, rektori Universitetit të Korçës profesor dr. Alia Shari, si dhe kryetari i klubit të shkrimtarve Bota e Re Eris Rusi, i cili përcolli edhe disa vargje nga pena e Agollit. Shoqata Devolli ka marrë një nismë prej vitesh, që muajin nëndor, muajin tetor më falë, është muaj dritërojt. Dhe shoqata në të gjitha degët bën aktivitete, kushtuar ditë lindjes tij, dhe ka thënë dhe tjetërën që Dritoroi nuk do ketë vdekje, do ketë vetëm ditë lindje. Kështu që në këtë kuadër ne do festojmë ditë lindjen. Kjo do mbetet ashtu si festë lokale e Krahinës dhe për këtë, edhe ne si shoqatë, si kryesi, po edhe të gjitha degët, sot jemi pjesëmarrës të këtij aktiviteti. Një vëmendje të veçantë në këtë aktivitet, pati skena e ngritur me portretin gjigant të Dritoroit, si dhe interpretimet e veprave të tij, dhe një program i pasur muzikor me këngë valle të zonës së Devollit.